Po në Shqipëri, në Tiranë, shoqatat e pacientëve protestuan sot para spitalit pediatrik në qendrën universitare Nën Tereza për mungesën e mjekimit të domosdoshëm për fëmijët. Shoqata së bashku për jetën tha se mungesat e ilaçeve dëmtojnë fëmijët dhe shkaktojnë kontrabandimin e mjekimeve të shtrejta. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Qendrës dhe familjarë të tyre morën sot pjesë në një tubim proteste në mjediset e qendrës spitalore universitare Nën Tereza kundër mungesës së ilaçeve dhe disa shërbimeve mjekësore në spitale. Shoqata së bashku për jetën, një bashkim i shoqatave të pacientëve, organizoi protestën përpara spitalit pediatrik në qendrën Nën Tereza, duke sfiduar temperaturat e larta të motit. Fëmijët me leukemi po vazhdojnë të përballen me mungesa të theksuara, duke u vendosur seriozisht në rrezik jeta e tyre. Prindërit e tyre nuk e kanë të mundur të blejnë këto medikamente sepse janë njerëz zakonisht të shtrenjta. Shumë nga këto prindër kanë shitur edhe shtëpitë për të mbajtur fëmijët e tyre në jetë. Ne kemi dalë të bëjmë thirrje Ministrit të Shëndetësisë, Kryeministrit të Shqipërisë, të jap me një herë zgjidhje këtij problemi, sepse mjekimi këtyre fëmijëve e siguron kushtetuta e Shqipërisë, e siguron ligji për kujdesin shëndetësor. Ndaj duhet marr masa emergjente për t'i dhënë fund kësaj këtyre mungesave, të cilat ndeshin çdo ditë këta pacient dhe vënë në rrezik çdo ditë jetën e tyre. Organizata së bashku për jetën publikoi pak ditë më parë një studim i cili zbuloi një pamje dramatike në shërbimet e spitaleve, mungesat e ilaçeve dhe rryshfetet që shpërndahen në korridoret e tyre. Mungesa e ilaçeve dhe kontrabandimi i tyre është i pranishëm vazhdimisht në sistemin shëndetësor, pohojnë ata. Nuk kena një gjilpar. Jina në mjekimin e fundit. Mujin e fundit që mbyllet. Nuk di çfarë të them, nuk e di. Keni kërkuar për të? Po, ti, edhe doktoresha tha kam bë kërkesë, doktoresh Dona tha, e kam bë kërkesën, tha dhe nuk e di sa çfarë do bëhet tha. Nuk ka. Jam të kushtueshme që një asparaginos mban 120 euro. Ku ta marr un? Un ku ta me gjet un thash shes shpinë edhe vajz do t'ja plotësoj gjitha. Se a gjëna. Po nuk po mund e gjej. S'po mund gjinë në kohën e durë që dohet. Një ju mund të presin 5 orë, i ditë shumë me thanë, po ka tash 10 ditë që po kërkoj milacin e nuk po vjen tonë në spital. Veprimtarët po vuan se në spitalet shtetërore mungojnë ekzaminimet shëndetësore, ndërsa në klinikat private tarifat janë shumë të larta, mungojnë shërbimet mjekësore bazë dhe argjohet kohë gjatë për marrjen e trajtimeve. Organizata së bashku për jetën pohoi se shoqatat e pacientëve po denoncojnë tani më me forcë rastet e abuzimit, të mungesave dhe korrupsionit dhe shtuar edhe numri pacientëve që i denoncojnë ato. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.